Megjithatë, me ndihmën e regjisë, Razila, qëndron dhe pak me mua, do doja të hidhim një sy së bashku edhe vendimit të zbardhur të firmosur të kuvendit të Shqipërisë për Sali Berishën, në mënyrë që të kuptohet qartësisht, ma vendosni edhe tek Ledi, ju lutem, që ta lexoj. Faleminderit. Atëherë, thuhet, për kërkesën e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar Tiranë për dhënien e autorizimit për arrestimin/heqjen e lirisë së deputetit Sali Berisha nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurimit në mbështetje të nenit 73.2 të kushtetutës, neni 288 të kodit penal të kodit procedurës penale dhe neneve 118.4 dhe 5 e 55 të rregullores së kuvendit me rekomandim të këshillit për rregulloren, mandatet dhe imunitetin, kuvendi i Republikës së Shqipërisë vendosi 2 pika. Pranimin e kërkesës së prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar Tiranë për dhënien e autorizimit nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë për arrestimin/heqjen e lirisë së deputetit Sali Berisha nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurimit. Dhe e dyta, ky vendim hyn në fuqi me një herë, e firmosur dhe e vullosur nga Republika e Shqipërisë, nga Kuvendi, nga zonja Lindita Nikolla në kuadër të rolit të saj si kryetare, miratuar në datën e sotme, pra pikërisht në datën 21 dhjetor 2023, zyrtarisht me anë të këtij dokumenti, dokumentohet se Berisha ka humbur mandatin për herë të dytë në fakt në karrierën e tij politike. Raziela, si ka qenë, nëse mund të më përshkruash pak, momenti i pjesëmarrjes në seancë, pra përveç trazirave që u krijuan. Partia Socialiste ishte e plot në këtë seancë, kryeministri Rama ishte prezent dhe mungesa e madhe ishte padyshim Basha dhe grupimi i tij, kam përshtypjen. Përveç se mungesa e zotit Basha, këtu dua të sjell në vëmendje një tjetër fakt që zoti Basha dhe grupi i tij munguan, pra nuk votuan heqjen e imunitetit të zotit Berisha apo liderit të tyre historik në 30 vite, por në përfundim të seancës grupimi i zotit Lulzim Basha ka bërë një deklaratë për media ku shkruante se i mbështesin vendimet e SPAK dhe çdo kërkese të SPAK që do të vinë kuvend, por pavarësisht se deklaruan fakt se i mbështesin vendimin e SPAK, asnjëri prej tyre nuk ishte në kuvend për ta votuar dhe duhet theksuar këtu dhe as Enkelejda Libeaj, antar i këshillit të mandateve, i cili hartoi edhe relacionin, një nga dy relacionet për t'ia depozituar kuvendit, që e miratoi ditën e sotme, as ai vet nuk ishte i pranishëm në seancë plenare për të votuar, duke qenë se ishte një nga hartuesit. Megjithatë, pjesa tjetër e grupit të deputetëve të zotit Berisha, patjetër që për ta ishte një vendim i pritshëm. Zoti Berisha në përfundim të pasi edhe për zotin Berisha Sidorela duhet të thënë që ky është një moment tetë i vështirë. Pas gati 30 vitesh aktiv në politik, zoti Berisha përballet apo le ta themi kështu, nëse përmbyll ciklin e tij politik me një shije jo fort mirë dhe duke u përballur me një heqje imuniteti dhe më pas edhe me një vendim për arrestim nga ana e SPAK dhe në përfundim kur zoti Berisha dha deklaratën për media, të paktën nga ajo që unë lexova, duke i prekur ndonë se deklaroj se jam më i fort se kur. Okej, Razira, do doja të ndaja, nëse nuk e diçka tjetër për të shtuar, të falenderoj, sepse...